wie Bundesaußenminister Gabriel hier. Ne, shpesoj më shumë që procesi zgjedhor të mund të zhvillohet në periudhën apo në momentin kohor që është dekretuar edhe nga ana e presidentit të Republikës. Shpresojmë që në këtë proces zgjedhor të mund të marrin pjesë sa më shumë parti politike që tjetë e mundur, nëse Partia Demokratike dhe partitë të tjera opozitare vazhdojnë të mbeten në qendrimin e tyre për të mos marrë pjesë në procesin zgjedhor, ky është një vendim i trishtuar për ne. Por ne do t'i njohim këto zgjedhje.